24 vjet nga rëmbimi i Remzi Hoxhës nga shiku i Berishës, Ibiri, i vetmi dëshmitar vdiq. Ardian Hoxha, Ibiri, biznesmenit shqiptaro-maqedonas Remzi Hoxha, i cili është dukur para 24 viteve në Shqipëri nga shiku i Sali Berishës, ka zbuluar sot një emër që sipas tij kishte dieni se çfarë ndodhi me babain e tij, por sot nuk është gjallë për të dëshmuar. Ai kritikon qeverinë e Ramës se nuk e ka ndihmuar për të zbardhur zhdukjen e tatit. Mandati i dytë i qeverisë Rama dhe asnjë nga këta persona që ishin marrë me çështjen e babait tim nuk e kanë ngritur zërin. Kemi bërë tentativa për të takuar dhe kryeministrin Rama. Vetë kam takuar dy herë. Sajmir Tahir Ritja kam nënvizuar që Budion Meçeja ka qenë implikuar në email, shihet dhe përgjigja e tij, se do t'ia kalonte policisë, por që nuk është bërë asgjë. Tashmë kam informacion se Meçeja nuk është më gjallë. Kemi humbur një rast për të zbardhur drejtsinë. Kjo është shumë zhgënjyese për ne familjarët, pasi kishim shpresa të mëdha se do të na ndihmonte të gjeni meshtrat. Kjo tregon se edhe kjo qeveri nuk ka qenë e interesuar të zbardh rastin e babait ton. Babai im, si shumë njerëz të tjerë, jetën e ka humbur për kombin shqiptar. Është shumë zhgënjyese për ne dhe familje të tëra, ka thënë djali i Remzi Hoxhës. Historia e këtij të fundit është një nga më të tmerrshmet e shikut të Berishës dhe pavarësisht se dihet çfarë ndodhi, askush nuk është ndëshkuar.